Miqë të spektrum, sonte në emision do kemi pjesë dokumentare, por në fillim e emisioni do filloj me një pjesë sociale. Sigurisht që të gjithë të dim që një pjesë e mirë e daljes liçenit, krimit Bunës, kërcënohet edhe vazhdon të kërcënohet nga derdhet e urave të zeza. A ka zgjidhje ky problem? A mund të konsiderohet se Shkodra mund të ketë ekoturizëm, sidomos në zonën midis liçenit edhe Bunës, daljes saj? Dhe pikrisht për këtë, do keni një 5 minutë të fillimit, një narrativ, po me bisedën, kam ngulset që ky problem duhet zgjidhur pa tjetër. Pastaj, kam dokumentat e një momenti shumë transishëm që është momenti i zyrtarit. Tendenca e vitit 1922 e qeverisë kombëtare për ta vendosur në disiplinë zyrtarin e shtetit. Dhe krahasimi që bëhet me 2022-shin, pikrish 100 vjet më vonë. Dërsa pjesa e tretë është me dokumentacion të arkivit Vienës, i cili nxjerr në pa ngjashmëritë që ka lufta në Ukrainë me atë të rrethimit Shkodrës 1913. Janë dokumente autentike dhe shifra telegrame autentike, të cilat pastaj vërtetojnë plotësisht ngjashmëritë fatkeqe, fatkeqësinë e jashtëzakonshme të vendeve që rrethohen, rrethuesit dhe viktimave që ndodhin. Ndiqeni emisionin. Miq spektrum, pikrish kjo pjesë këtu, rrëth 50 metra larg mejet, ju e shifni së fond, është edhe e gjithë gryk derdhja e të gjithat nytave të qytetit. Ky është vendi ku pikrish në dalje të liçenit Shkodrës në Bunë, rrëth 67 metra me urën e Bunës, sigurisht urën belit Bunës. Ky është vendi që turpron, me thënë të drejtën, turpron jo vetëm çështjen ekologjike, po dhe çështjen urbane të qytetit. Çfarë planesh mund të bësh kur të gjitha nytat e qytetit dalin pikërisht aty? Edhe kjo situatë ka dekada. Por nuk po flasim për atë kohë, jemi duke folur për këtë kohë. Në tre dekadat e demokracisë. Si ka mundësi që nuk ka një plan? Edhe si ka mundësi që thurën planet tjera për rregullimi? Pa shpallur planin e rregullimit pikërisht kësaj gjendje këtu. Sa emisione janë bërë edhe nga televizioni ku po flasëm. Për këtë tur urban. Ju kur shkoni rrugës së Shirokës shikoni një impiant. Një impiant i cili është bërë. Që në fundin e një program zbatuar, por është për një vend vogël si Shiroka. Po çfarë mund thuash për një vend, për një qytet 100.000, 130.000 banorësh, ose spakut për këtë derdhe këtu, sepse ka dhe derdhe tjera të pa kontrollueshme në liçenin e Shkodrës. Po themi për këtë derdhe të jashtëzakonshme që ka dhe një kanal të madh, i cili mbledh të gjithë nytat e qytetit, të gjithë banjot e qytetit dalin këtu. Por nuk dalin vetëm banjot edhe, po themi, ato pjesë mbeturinas që ne i qujmë nyta, këtu derdhen pjesët kimikate, që janë shumë herë më të ndyra, më të ndyta, më pisë, se sa ato që ne i konsiderojmë të ndyra, që i konsiderojmë pisleqe. Kimikatet nuk rrugullojnë kur gjendin e tyre, nuk ambientohen kur, shkrien mas 1000 vjetësh. Nuk e kam fjallën vetëm për plastikat, e kam fjallën për kimikatet, që lajmë teshat, që prodhon i gjithë qyteti. Edhe që bashkohen bashkë me pastaj mbeturina tona edhe vinë pikrish këtu. Qëfar mund themi nga këtu e deri në Dajlanë edhe deri në grykën e derdhes, në grykën e derdhes në Bunës? Qëfar mund themi? Edhe qëfar planesh urbane mund të bëjmë? Edhe deri tashi nuk ka një plan, spakut nuk është deklaruar një plan për regullimin e kësaj gjendje. Po kur nuk ka një plan për regullimin e kësaj gjendje, si mund të ketë plane të tjera për rregullimin urban të kësaj zone.
ndoshta mund të ketë, ne nuk I dim, po pa rregulluar këtë, pikërisht këtë gjendje. Që masë janë 2 metra kub, 3 metra kub, kur ka derdhje të shumta edhe 4 metra kub. Pikërisht një ndyrësire e cila nuk përpunohet fare, po e përsërisht për të 10-ën herë. Nuk përpunohet fare, del siç del nga të gjithë kanalet e zeza që mbledhin nëpër Shkodër dhe vijnë këtu. Pastaj këtu shpërndahet, pastaj këtu vjen edhe peshku, pastaj vjen edhe shumë element tjerë. Këtu fillon pastaj edhe shkatrimi I faunës edhe I florës. Dhe kjo është ajo që ne na bën që të turprohemi. Jo vetëm ato shoqata ekologjiste dhe ato mira, ero, nështë edhe miliona që janë hedhur për të stabilizuar ekosistemin këtu. Fakti që s'kanë bërë asgjë është këtu. Pikërisht këtu. Derdhja masive e ujrave të zeza në daljet liçenit Shkodrës në fillimin e formimit të Bunës dhe vazhdimin deri në derdhjen e madhe të Bunës. Kjo është e gjitha. Prezent kanë qenë bashkitë, gjitha bashkitë, prezent është shteti, prezent është shoqëria, prezent janë dhe shoqatat e famshme ekologjiste të mbrojtjes të liçenit, mbrojtjes të Bunës, etj, fjalë tjera në erë. Fakti është këtu. Fakti është atyre shumë lajmeve, shumë informacioneve, shumë kronikave edhe të Star Plus. Po kjo mbetet pjesë e realitetit tonë të shëmtuar. Kush janë planet për të nesërmen, nuk e di. Pa rregulluar këtë, asnjë plan ekologjik, asnjë plan turistik, asnjë plan mallor. I madh dhe I bukur për qytetin. Nuk mund të ekzistojë. Ky është turpi I qytetit I parregullueshëm për spaku 3 dekada. Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaji qershor, I pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më I arrir në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për 66 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhomë me vaska e tjerë. Me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkimet të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbimet e tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë e shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Miq të spektrum, në kohën e sot me gjithmonë, ose gjithë dita, gjithë java, gjithë muaj I shkon duke perceptuar në qeverisje, në lajme, në informacione, e korrupsionin, sjelljen e zyrtarëve, shtetin në përgjithësi, në vështirësi për të vendosur drejtësinë administrative, po themi. Në fillim, pastaj drejtësia është për në shërbimet e shtetit, në zyrtarët e shtetit, në taksat e shtetit. Dhe ne sigurisht në vitin 2022 kemi këtë lloj perceptimi, jo korrupsioni, mos përshtatja e zyres, mos vendosja në shërbime të rregullta. Pra jemi në këtë pikë të kritikës edhe autokritikës edhe njëkohësisht edhe masave që merren për ta zvogluar këtë fenomen.
jo thjesht korrupsionin, por dhe mënyrën e sjelljes, mënyrën e veprimit të zyrtarëve të shtetit edhe zyrave të shtetit, vulave dhe firmave të shtetit në përgjithësi. Mirë po shpeshherë bëjnë gabimin për ta perceptuar sikur kjo ka ndodhur sot, sikur është sot. Atëherë unë po shkoj 100 vite, fiks 100 vite më përpara. Me disa qarkore të qeverisë asaj kohë, të vitit 1922, keni parasysh sa po është formuar shteti shqiptar 1920, mas në janarin e 1920-s, mas Kongresit Lushnjës. Sa po është bërë kryeqytet Tirana dhe sa është formuar qeveria. Dhe qeveria e vitit 1922 ishte qeveri kombëtare. Pra, merrin pjesë aty të gjithë bashkë. Ata që do të ishin kundështar të jashtëzakonshëm në 1924, ose në listët dhe zogiset, në vitin 1922 kishin qeveri të përbashkët. Si fronti demokratik, si më vonë, pjesa e përfaqësuese të djathtë, ose aristokracisë latifondiste të asaj kohe, nuk e di, që mund të thuhet në kohën e sotme, sikur të jenë në një krah, për shembull, gjithë ajo që e quajnë oligarki, biznesmenët. Në atë kohë, në përgjithësi, nuk kishte reflektim të jashtëzakonshëm politik partiak të ndarë, por ishte një qeveri kombëtare. Dhe çfarë ishte vërejtur? Në këtë kohë, është një periudhë kohë nga maji deri nga shtatori tetori që është Xhaferi Hypi kryeministër. Ministri i brendshëm është Ahmet Zogu dhe ministri i arsimit ishte Recep Mitrovica. Sigurisht ishte një periudhë kohë Luiz Gura Kuqi, ministër financave. Pra ishte fronti demokratik i djathtë, i majt, ishte një amalgam frymrash politike të asaj kohe që tash i përbënin qeverinë kombëtare. Dhe gjithë puna e qeverisë kombëtare ishte të rregullonte qeverisin, të administrote vendin. Trashëgimia ishte shumë e keqe, ishte mas luftës, ishte një trashëgimi administrimi po e them cop këtë kopukësh zyrash, të cilët vetëm shfrytëzonin zyrën për maskaralleqet e tyre, e kthenin zyrën si mejhane dhe kështu vazhdonte puna. Ishte një trashëgimi shumë e keqe. Janë bërë shumë ankesa, sidomos për ta grambledhësit, kishte akoma ta grambledhësit, mblidhesh taksa dhe pagesat shoqëroheshin me ta grambledhës. Në më ndinin në përfshatra dhe shoqëroheshin edhe me dy gjandar, mblidhin, dhe të që keshin për të mbledhë. Taksidarët në përgjësi që përcaktonin se kush ishte taksa jote dhe qarë duhet bëje ti, sa deri sa mollë dhe sa bakti i ke dhe taksën për mi këtë toka e punume e papunume, gjëra të tilla. Ankesat ishin shumë të mëdha. Ankesat ishte se po abuzoi. Edhe Xhaferi Hypi në qershorin, mas anaj del edhe një qarkore, tjetër e ministrit të mbrendshëm, duke filluar nga prilli, maji, qershori, ka ankesa të jashtëzakonshme. Ankesa të jashtëzakonshme sidomos në zonat rurale, në përfshatra, por edhe në periferitë e qyteteve të vogla, pa edhe vetë qytetet. Në qytete më pak sepse dallohesh, kishin mundësi dhe të mbroheshin aty, në përfshatra shkonin edhe bënin namin këta. Shtronin, hanin, pinin, nuk paguanin asgjë. Dikujt i vendosnin taks, dikujt tjetër nuk i vendosnin, dikujt i merrnin lekë. Kjo nuk është histori e sotme, kjo është histori e vjetër. Unë po flas para 100 vjetësh. Pikërisht në periudhën që jemi tani, në prillin, majin, qershorin e vitit 1922. Tash jemi 2022-shi. Dhe vjen edhe qarkorja e kryeministrit që thotë po ankoheni shumë në mënyrë të jashtëzakonshme po ankohen. Edhe problem një pjesë në punës që janë të usjell, shumë ligë, që është një botim i imi i para shumë viteve, një bilen është në 2012, shumë ligë se ashpër me popullën, kjo shkakton ftohtësinë e gjithë se cilit në qeverisë kombëtare, e thekson, kemi qeveri kombëtare, duhet me punu për kombin, duhet me punu për të gjithë popullin, nuk jemi të ndarë politikisht. Jepet porosia për sjellje njerëzore ndaj popullit, dhe të ndëshkohen fajtorët. Dhe kjo shkresë është përpara shkresës ministrit të mbrendshëm. Domethënë,
shka reaguar kryeministri e saj kohë dhe pastaj masi janë bërë mirë të qarta se kush ishin problemet, ministri Brendshëm jep një qarkore dhe jep disa urdhra. Kjo qarkore është datë 7/5/1922. Dhe thuhet, nga ankimet që po bëhen me rëdhëse gjandarët, ushtarë, tagrambledhës dhe nëpunës të tjerë, janë tu e hangër në kurris të popullit pa paguë gjysendi. I herë trajton problemin se shkojnë e bëjnë si bashi bozuk aty. Ulen, han, pin, rjepin, gjithçka për të bërë punë në shtetit. Sillen në mënyrë katastrofike. ka të tilla edhe sot, megjithëse më tepër kërkojnë. Edhe kjo është pjesë e historisë, ëh, kërkojnë lek, por edhe këtë punë e bëjnë. Ai vërteton se nëpunës të tillë po sillen shumë keq me popullin. Pasaj qarkurja vazhdon se shteti shqiptar fuqinë e tij e merr për së drejti për i popullit dhe më shumë te pjesa punuese. Prandaj çdo veprim që do të dëmtojë katundarin moralisht dhe materialisht shifet si një delikt i pamohshëm. Është këtë qartë se abuzimi sidomos me taksidarët e shoqëruar nga xhandarët që po sillen keq me njerëzit në përgjithësi, por sidomos me fshat kishte bërë bujë të madhe. Pastaj jepet një urdhër porosi e ministrit Brendshëm, ai shpërndahet prefektëve, nën prefekteve, xhandarëve, xhandarmerisë në asaj kohë sapo ishin formuar, thënë drejtën, ishin shtet shumë i ri, jashtëzakonisht i ri. Si një urdhër që të duhet veprojnë duke rritur sigurinë dhe nderjen e njerëzve, të bëhen hetime dhe aktet dërgohen në gjykat, thuhet në qarkore. Por duhet të emëruar edhe Ministria e Brendshme me një herë si pas kësaj qarkore, dhe më thanë, dërgojnin në gjykat, në le emëroni edhe ne. Biles, qarkoria, urdri i Ministrit Brendshme, shonë se kur bëhet ankim, nuk ka nevoj të bëhen shkresa, të merrës me shkresa. Por të kalohet me një në proces verbal dhe direkt në gjykat. Pra, urdri ishte dhe mënyrën e mbetjes e problemit në kalenda me vonesa burokratike, pikërisht, sepse bënin sikur gjithë ankesat i merrnin dhe pastaj i marrin aty dhe nuk e dërgonin aty ku duhet dërguar. Në fakt gjykata kishte edhe prokurorinë atko. Qëshin, si më thanë, shpia e drejtësisë, gjykata dhe prokuroria ishin gati ngjitur me njëra tjetrën. Dhe hapes një proces. Mjafton që të mbaje proces verbalin dhe sigurisht që do shkote puna në gjykatë. Po pa të shkote puna në gjykatë nuk mund të rrinte në këtë lloj kalendash. Që si mund ta marrin për shembull prefektet në prefektet ose vetë gjandarmeria. Ose Recep Mitrovica me shkesën e datës 31/5/22 shëron se janë vendosur inspektorët e arsimit kontrollojnë punësit civil në përkrahje të gjandarëve dhe kontrollin e tyre. Sepse sigurisht që pjesa më intelektuale po themi e zyrave të shtetit ishin ata që kishin mbaruar spakut një normale në Elbasan ose gjimnazin e Shkodrës ose edhe jashtë shtetit nëse kishin ardhur. Shkolle mesme dhe e sipër, po themi, ëh, gjimnaz e sipër. Ndërsa në pjesën e gjandarmerisë, në pjesën e ushtrisë kishte edhe njerëz që ishin me fare pa arsim ose pa arsim fare. Më vonë reformat në vitin reformat e vërteta fillojnë mas vitit 1927-28, sidomos me pjesën e monarkisë në atë kohë. Po jemi në vitin 1922 dhe kjo qeveri kombëtare e asaj kohe është drejtuar edhe nga kryeministra të tjerë, fillon me Sulejman Delvinën, por pastaj në këtë periudhë kur po flasim ishte Xhafer Hypi. Dhe gjithmonë ka qenë pjesa e ministrit Brendshëm Ahmet Zogu dhe ministrat e arsimit, bi fjala këta rafsh ishte Recep Mitrovica, më vonë ka qenë kryeministër, ka qenë ju thashë edhe ministri i financave Luigi Gurakuqi, kanë pas pjesë edhe ata që quhen, si më thanë, demokratët ose e majta e asaj kohe, dhe njëkohësisht pjesa e të pasurve që përfaqësohen sipas historisë që kemi mësuar ne nga Ahmet Zogu. Por kjo nuk kishte rëndësi në atë kohë. Kishte rëndësi që ishte qeveri kombëtare. Po vuan të shumë me korrupsionin, me sjelljen e keqe dhe me marrëzirat me vulat dhe me firma, ku disa prej ankesave ishin që ata merrnin vulën e firmën dhe i shkonin atij fshatarit shkret aty, fermerit quhet sot, katundarit e quhen shkresa, i thote
do të m'japësh kaq, sepse si do të t'jap kaq, unë s'kam tokë kaq, s'jam të jo, kështu e dim ne. O do t'i dorëvitje, do t'i jepje diçka, ose nga herë të ngarkonin më tepër me taksa, nga herë qonin edhe gjandarët, dhe gjandarët dhe të rrifte, mirë, hanin, pinin dhe pastaj dikë e taksonin, dikë nuk e taksonin, korrupsioni ishte kështu, sjellja ishte krejtësisht banale, dhe kjo ju kishte bërë përshtypje. Sigurisht që kur vjen në pushtet, pastaj edhe dash të jetë qeveri kombëtare, dash të jetë pluraliste, po themi, dash të jetë me shumicë ose me pakicë, fillon zemërimin popullit. Dhe sjellja në mënyrë të tillë, në mënyrë banale, me mbledhje taksash, me taksidarë që të merrnin shpirtin, të merrnin frymën, nuk kuptonin se çfarë po bënin, silleshin keq, sigurisht i kishte shqetësuar edhe në atë kohë. Atëherë ishte viti 1922, ishin përpjekjet e para për të bërë shtet, sot jepin vitin 2022. Por historia këtu është, edhe historia është nëpërmjet pikërisht këtyre qarkoreve, e cila vërtetohet shumë mirë, sidomos në ato qarkore që nuk ishin kaq të kopësitur, apo themi nga ana gramatikore dhe nga ana zyrtare, po ishin shumë të sinqerta, jashtëzakonisht sinqerta. Në ato qarkore flitet në mënyrë shumë të sinqertë. Ishin tentativat e para për shtetin. Por, në ngjashmëritë, edhe mas 100 vjetësh, të disa veseve, edhe disa momenteve etike dhe morale, jo të mira në qeverisje, janë të dukshme, janë të qarta. Edhe pikërisht për këtë vlen edhe historia, pikërisht për këtë vlen edhe dokumentacionet e këtyre qarkoreve. Edhe pikërisht për këtë kam edhe unë emisioni Spektrum për të kuptuar që nga vim, çfarë jemi edhe si të projektohemi për të nesërmen. Miqë Spektrum, në këtë kohë lufte në Ukrainë, sigurisht historia ka përsëritjet e saj. Ka përsëritjet e saj dramatike dhe sigurisht Shkodra është një nga vendet legjendare, absolutisht legjend, jashtë gjithë qyteteve tjera të Shqipërisë, sidomos në shekullin e 20. Në një nga rrëthimet më të mëdha, më me humbje, më me gjakderdhje, në më të pa drejta në herë në historinë e trevave shqiptare që është rrëthimi i Shkodrës. I nisur në dhjetorin e 1912, është realisht me bombardime, dhe përfunduar në majën e 1913. Në dhjetorin e 1912, dhe në majën e 1913, kur
ka ndërhyrë internacionale ose forcat shumë komse, paqëruese po themi, të asaj kohe, kanë vdekur njerëz, janë bërë bombardime, është përdorur po e njëjta mënyrë siç po përdoret sot në Ukrainë, por keni parasysh para 110-111 vjetësh. Mirë po, në arkivin e Muzeut të Shkodrës është edhe arkivi që quhet arkivi i Vjenës, edhe unë kam pasur mundësinë ta shpletoj gjërësisht edhe sigurisht edhe 2-3 njerëz të tjerë janë që e kanë shfrytzuar atë arkiv. Është një riprodhim besnik i shifrave, telegramve që konsulata në Shkodër, konsulata austro-hungareze në Shkodër, dërgon në Vjenë dhe shkëmben me të gjithë konsulatat e tjera dhe me kancelerit e tjera të rëndësishme. Dhe të gjitha këto materiale janë në Vjenë, por nga arkivi i Vjenës, sigurisht, i përkthyer, i mbetur në konsulatën austro-hungareze, janë bërë edhe transkriptet, transshqiptimet besnike, shumë besnike, me një përkthim, mund të themi për kohën shumë i mirë, të cilat pastaj janë shfrytzuar si nga unë edhe shumë autor të tjerë, për ditur realisht që ka ndodhur në Shkodër, në përmjet diplomacisë, jo në përmjet narrativave dhe tregimeve subjektive të njerëzve që s'kan lidhe as me diplomacinë, as me politikën, as me normalitetin midis shkëmbimeve qeveritare, urdhrave dhe mbajtjes përgjegjësisë që sigurisht një konsullat dhe një ambasadë ka. Dhe pikërisht për këtë arkiv edhe për këtë krahasim midis luftës sotme në Ukrainë, e sidomos bombardimeve të popullsisë dhe 1913 sor, unë mundem të nxjerr disa nga dokumentat e pikërisht komunikimi që ka pasur konsulata austro-hungareze asaj kohë dhe konsulatat e tjera me njëra tjetrën, por sidomos me Vjenën, për të kuptuar se ç'ndodhte dhe pse ndodhet edhe sot dhe pse përsëriten ngjarje kaq të rënda. Ja bje fjala në 20 mars, dërzohet në Romë, telegram shifër i fon me rej, në vijim telegramit tim të datës 15, thot, ministrit i jashtëm, dhe sipas një lajmi telegrafik të dukës së Havarnës, sot nuk u fol ka më për një demonstrat të flotës, e kishim fjallën, si që është përkëtimi, ja flotës, kanë përkëtyrë atere, e kishim fjallën për blokimin e me antë detit të malit zi. Por se në Vjenë, u mendua ka eventualisht që luftanijet të përdore për transportin e popullsisë civile që ka për të larguar për i Shkodre. Dhe më thanë, ideja ishte që këtë blokat detare, Cetinja, po themi kryqyteti i malit zi dhe disa kancelleri, po e konsideronin që shiko se mund tjetë edhe për ta marë, po të vazhdoni luftën për të marë dhe popullsin civile. Për ta popullsin civile të Shkodrës. Si simptom të ri në favorshëm, të më thamë, ministri rilevoi motivimin e Cetinjës në Beograd, bëhat loja dy fishe me disë Cetinjës dhe Beogradit. Nga në gjithë fuqive të mëdha të vendimit unanim të konferences ambasadorëve në Londër, se dhe në rrasë se një pushtimi të Shkodrës, dhe më thamë, në qofë se do të pushtoni Shkodrën, ky qytet ka për të mbetur i Shqipërisë. Ne kemi vendosur, edhe kjo është telegram shifër, ku brënda janë kont, janë përfajsuës të Italisë, të Austrisë, sidomos të Britanisë, dhe që telegrami përhapet pastaj në të gjithë konsulatat për të kuptuar që shiko, mbase kjo blokat do shërbej për ju, edhe mbase ju po të vazhdoni, ne mund marim edhe popullsinë civile, por po futen një kotë sepse Shkodra ka për të mbetur Shqipërisë. Nxirret nga i dërgohet Romës me 20 mars 1913. Në Romë prapë 19 mars, telegram i fon Kersit. Në bastë të telegramit lartë, në datë numër 293, kishë drejtohet kryeministit, una pata sot një bizetim gjatë me ministrin e jashtëm, me mënyrën e bombardimit Shkodës, ati u dukë si verdhe e papritur kërkesën për largimit të popullsisë civile, si dhe cilësoj si të papeshuar
dhe kreshish jo të praktikushme. Me ironi, tha se Shkodra paska 35.000 banor, edhe duhet një, shme thanë, duhet një, ajo blokade e madhe, 35.000 banor, si mund të nxiren? Më kollaj ti, thot I vret, se sa mund të nxiresh? Edhe kjo loja midis vrasjes edhe nxiresh, sikur është e papeshuar mirë dhe jo vetëm diplomatikisht e keqe, por gati-gati është edhe makabër. Pra dhe ndaloni sulmet. Po bombardonin për ditë edhe nuk ishin duke bombarduar objekte ushtarake, po bombardonin civile, po bombardonin spitale, dhe do të atregojmë më vonë edhe me dokumentacion tjetër. Vjen me 15 mars 1913, konsulatave Paris, Londër, Stambol, Rom, Beograd e tjerë, gjithë konsulatave. Numri ka që aqë. Lajmet e konsulatës përgjithshme në Shkodër, të ardhura mua sot thonë se bombardimi I drejtohet ekskluzivikisht kundra qytetit. Nuk po bombardonin pjesë ushtarake. Malazezët dhe sërbët, duke vendosur dhe topat në 155, po bombardonin qytetin, popullsinë. Dhe jo kundra fortifikatave. Dhe qëllimi I rrëthimit del qartës në shesh, është qartë krejtësishtot, se është për shkatruar qytetin. Dhe sidomos, të shi ambasada austriake shpjegohet qartë në këtë rast, dhe sidomos lagjet kristiane, konsulatat dhe institutet e huaja, sepse pikërisht konsulatat ndodheshin midis lagjeve katolike këtu, I thot kristiane në këtë rast edhe pjesës muslimane. Aty ndodheshin konsulatat dhe cetinja rrethuesit po bombardonin pikërisht atë zonë, po bombardonin dhe konsulatat. Megjithëse ke konsulatat ishte një flamur I bardhë, megjithëse te një spital për shembull hapesh një flamur I madh I kryqit kuq, po bombardonin. Dhe kishte shkatërime. Konsulatat e përgjithshme e jona thotë është dëmtuar rënda, e Francës është dëmtuar rënda, por gjithashtu dhe shtëpi jetimore austro-hungareze, po na qëllojmë ne thotë në mënyrë të veçantë. Dhe kuvendi I stigmatinëve, flamurët e huaj nuk respektohen, çoheshin pra mbi konsullata dhe mbi kisha dhe mbi si më thanë jetimore, çohesh flamuri për me tregu se shikoj se jemi ne, mazallah, nuk zbatohet kjo punë, nuk ka rëndësi për të fare, sepse janë quar disa shenja që janë ndërkombëtarët, ata vazhdojnë të bombardojnë. Përkundrazi duket se ata shërbejnë si nishane, pra, sa ne qojmë një krysht kuq të aty për me thanë që shiko është një timore edhe një spital, ata e kanë si nishane, gjuajnë fantastike, një shifër, një telegram I konsulatës austro-hungareze, 19 marsit 1913, me 22 mars merret një vendim I rëndësishëm, që është vendimi që Shkoda I mbetet përfundimisht Shqipërisë, por ama ky telegram shifër është I 19 marsit 1913. Këto lajme që kanë depërtuar në publik dhe që kanë krijuar një përshtypje të thellë, po të merret përpara sysh gjendja e jashtëzakonshme e popullit dhe veprimi pamëshirshëm thotë I malazezëve në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare për krah instituteve dhe anështetësive të huaja e bëjnë për Austro-Hungarinë dhe të pa evitueshme veprimin mbrojtës, sikur edhe akuzues, që t'i japin sa më parë një fund kësaj gjendje të padurueshme. Ky telegram, sigurisht I datës 19 mars, do t'i vërtetoj kancelerive të gjithë, atyre të cilat thamë më sipër, se malazezët dhe serbët po bombardojnë me qëllim. Pjesët civile, pjesët konsulore, pjesët e ambasadave, bile dhe kisha, por bombardohen me qëllim për t'i larguar. Dhe kjo është edhe një nga ato pjesë të historisë, po dhe moment faktesh, që bëjnë të kuptosh se kush ishte rrëthimi vërtet I Shkodrës. Kalojmë në një moment tjetër. Është vjen 27 mars 1913, telegram shifrë drejtuar ambasadorit
në Rom. Është numër 300, thotë në qëllim që filloi një aksion ndihme për popullsinë civile të Shkodrës që është duke vojtur shumë. Tash aty sqarohet mirë se çfarë duhet, e para sqarohet mirë uria. Janë duke vujtur në mënyrë të tragjike uria sa po vdesin në rrugë. Janë në rrëthim, kanë ardhur nga fshatrat, është rritur dhe popullësia, nuk ka më ushqim, sa do që ndihmojnë njëri tjetër. Rezistojnë, thotë, por bombardohen nga të gjitha anët dhe është krijuar një gjendje e padurueshme. Prandaj duhet të marrë një aksion, duhet të hapur një rrugë, njësoj si bizedohet sot në Ukrainë, për të hapur një rrugë për të dalë edhe të smurët, për të ndihmuar, sepse po vdesin si nga plagët, ashtu edhe nga uria. Një telegram tjetër thotë, gjithashtu thotë ministri i punëve të jashtme dhe i luftës të marrë propozimin e madhërisë tij për caktimin e një kapiteni të garnizonit të Triestit si përgjegjës për ekspeditën në kondikë që t'i jepet të di gjutë huja dhe cilët i caktohet oficerë i ushqimit, dy në oficerë tjerë pra ushtarë furnizimi dhe të ushtarak të shërbimet të ndryshme cilët veshur si civile të pajisur me armë dore, thot leta, për shoqëruar ekspeditën në Shkodër. Ata duan të shohin se ç'shpëndon tash edhe duan që t'japin furnizimet. Duhet din furnizimet, po përgatitet si duket zbarkimi. E din se çfarë do të ndodhin, e din që 2 muaj përpara që por ama duan të kuptojnë realisht. Mirë po, për mos me lënë civilëve, t'ia lënë ushtarakëve, po veshin ushtarakët edhe për mos me lënë shihet keqe. Ushtarakët si civil, të armatoshur thjesht lehtë vetëm me një armë dore, kam fjalën për pistolet, për të parë se çfarë mund të bëhet. Dhe sigurisht që kjo ndodhi pasi bënë zbarkimin e internacionalit në Pontilin e Shkodrës, 9 maj, 14 maj të 1913-es. Markuzimin të lutë e madhërisue për të dënjuar të jepni pëlqimi e lartë për marrën pjesë të ushtarakve në këtë ekspedit të ndimës, si dhe marrë lejnë që të shoqëroj të ekspedit të dalë prej Kotorit, vetëm atyre me përqimin e mali zi, do përnë do të zbresin po, sepse sigurisht është një mali zi bëhet objekt rrëthimi nga të katër anët. Do të pushtoj me operacionet kundra Shkodës dhe ne nuk do të egzistoj për ne, thot rëzike, dhe pjestarë të ekspeditës që kanë të bëjnë me këtë nga tres tja zakonshme, thot, që është në rrëthimin e Shkodës. Sigurisht ata e kanë vendosur që Shkoda do të qëndroj brënda teritorisë shqiptarë. Por tashmë kanë probleme me malin e zi. Dhe këtu fillon edhe që përnë, përvijohet marveshja e madhe me disë fuqive të mëdha, me disë tyre dhe Rusia, Britania e madhe, Italia, gjithë të interesuarit të saj kohë, Gjermania, Franca, Austro-Hungaria vetë, me pjesmarën e Rusisë. Myllet me një pakt, me 22 mars 1913, me një pakt ku për Shkodën dërzohet Gjakova, Prizreni, dërzohet shumë pjesë të vilajetit të asaj kohë dhe i kalojnë, sigurisht, jashtë teritoreve shqiptare, bëhet padresia e madhe, por mbetet Shkodra në sajtë rezistencës sajtë jashtë zakonshme dhe fuqive të mëdha për të krijuar Shqipëria londineze, që sigurisht shumë duan të thonë që është term gazetaresk, por gazetaresk, jo gazetaresk, me 22 mars 1913, Shqipëria londineze është bërë. Dhe termat gazetaresk nga njëheri përkasin historisë, dhe termat historik, shpesh herë, me vula dhe me firma, nuk janë të vërtet amase të shprishin, ashtu si ku në desin të shprishin në 1919 dhe farë, vetëm shtetet të bashkumit Amerikës dhe presidentit Wilson, po të njëtë atë forca, fuqit mëdha, atë që banë 1913, në pikrish në këto momente që unë po lexoj, desin të shprishin në 1919. Por në 1919 futet një aktor shumë i madh, për fat të madh pro-shqiptar, si që janë shtetet e bashkuarit Amerikës edhe presidenti Wilson, i cili nuk ishte thjesht se donte shqiptarët, po dinte historinë shumë mirë, kishte lexuar historinë shumë mirë, dinte dokumentacionin, i kishin çuar një dosje voluminoze të jashtëzakonshme, midis tyre edhe komunikime që kishin të gjithë konsulatat në atë kohë për 1913 edhe për caktimin e kufive, sigurisht të kufive në konferencën e Londrës. Kalojmë të një dokument tjetër,
shkon në Budapest kjo, në Vjenë, një vjetët në 19, i treti 1913, një kohë si ishtë në atë kohë që për lexoj për rrëtimin. Duke ndodhur para lajmërime serioze dhe që më kanë ardhur prej zyrës sonë konsullore në Shkodër, me gjendjen e kërcënuese të popullsisë sa tjeshme dhe tensioneve të ndodhura në mbrojtjen tonë, sidomos për çimit madhërisë ti apostolike, më kanë ngarkuar mua dhe legatën, thot, në Cetin për të deklaruar qeverisë atjeshme, thot, Cetinjes, dhe në Kral Nikolës, që të pushoj bombardimin e meteshëm të Shkozës dhe joj largimin e popullsisë prej qytetit. Njësoj si sot në Ukrajinë, njësoj si sot në Mariupol, njësoj si sot, nuk e din, qytetet e tjera të rrethuara të Ukrajinës. Njësoj. Njësoj. Në një mënyrë të menduarit, të luftuarit dhe të rrethuarit me të pa armatosurit. Me qëllim që kërkesës time të jepet një presion më i madh, dje natë u drejtua një divizion detar në ujrat e Dalmacisë Jugore, fillon blokada detare. Për të filluar një aksion të ndihmës për popullsinë e Shkodrës, unë po vijem si më sipër në kontakt me ministrin e luftës. Edhe kjo është një dërgesë e madhe e Bertolfit. Domethënë, ky është Konti Bertolt, i cili me këto shifra, me këto telegrame, bën presionin e jashtëzakonshëm përmbi gjendjen e Shkodrës. Edhe sigurisht që në këtë rast kuptohet qartë se kush janë edhe ata që kanë mbrojtur dhe kanë bërë të mundur mbrojtjen e Shkodrës. Vetëm ky telegram i Kondit Bertolt tregon se sa gjendje e vështirë ka qenë. Më vonë ka dokumenta që tregojnë për të vrarët edhe për të bombardimet. Dhe Kondi Bertolt këtoj i sqaron edhe në Londër. I sqaron. Keni parasysh se shqiptarët s'kishin një zë aty. Keni parasysh se shqiptarët ishin pothuaj pa asnjë lloj përfaqësimi. Këtë do ta bënin vetëm fuqitë mëdha. Edhe ata që ishin më mbrojtës të pikërisht jo vetëm Shkodrës, po edhe territori shqiptar ishin austro-hungarezët. Humën luftën dhe pastaj sigurisht 1919 i diskutoi shumë edhe këto veprime, por Bertolt, që ka edhe me të drejtë ka edhe bustin e tij në Shkodër, është mbrojtësi më i madh. Edhe ai flet qartë edhe për bllokadën, në sajt austro-hungarezëve dhe sigurisht me praninë e anglezëve është bërë edhe bllokada. Dhe bllokada kishte dy qëllime, friksimin, presionin e madh mbi malin e zi, dhe njëkohësisht, nëse do të ndonte hataja, duhet të trishnin popullsinë nëpërmjet Bunës, Pontilit Shkodrës, duke ardhur vetë me forca ushtarake, si kundër erdhën, për të tërhequr dhe popullsinë e Shkodrës që nuk donte të rrinte më ose që mund të kishte edhe pasoja të jashtëzakonshme. Po thuaj njësoj, si sot përjashto faktin që NATO nuk ndërhyn. Në atë kohë bllokada tetare ishte më së qartë për malin e zi. Ishte një shtet i vogël që po sulmonte një qytet madh si Shkodra. Por rrethimi është pothuaj i njëjtë. Gjakderdhja dhe bombardimet janë pothuaj të njëjta. Po kthehem në kohë dhe dal në 18 tetor 1912, forcat e përgjithshme trupat ardhura në sandxhakun e Shkodrës nën komandën e Esat Pashës. Austriakët tash tregojnë se kush janë forcat që në tetorin e 1912. Përbëhet prej 8 batalionit dhe pikrisht prej batalionit Nizamve, 393-354, pas të një batalion redifës, Durësit, Kavajës, Tiranës, Kryës dhe Erzenit, në Tiranë, prej një baterie malore dhe prej një kompanije të mitralozve. Forcat e çdo batalioni janë prej 600 dhe 800 vetësht, së bashku përbëjnë të 5500 vetë. Dhe më thënë, redifët e Esat Pashës pas kanë qenë 5500 vetë, si pas konsulatës austriake në Shkodër. Paraqitja e trupave është e mirë, thotë, disiplina e lkundshme, detashmendi i 354 redif të Kryjës dhe Terzenit, në plan të Burgajetit, redifit e Kavajt, janë në Pulaj, nuk e di të regon disa vendet ku kanë bë
si më thanë, kanë bërë vetë qëndrimet, pikërisht ajo që konsiderohet gati ushtri personale e satë pashës. Këte nxora për me tregu që nuk ishin vetëm, si më thanë, turqit, vullnetarët, shqiptar nga të katëranët, po ishte edhe një forcë prej 5500 vetësh, e cila thuhet që më vonë u bë gati 8000 vetë e satë pashës. Këtu kemi një shifër tjetër. Kjo tregon një ambasada, konsulata austriake tregon që një vapor tregtar grek, thot, duke qenë shoqëruar prej 10 tërpretnierëve greke, pas ka shkarkuar risasi pardje në tërsi 20 topa, një 100 arka me municion, materiali luftarak, gatin përgjësi që nga një preardhje ruse, që a shpërndohet gjitha drejtimet në antë rigës, rjodhët e vrakës, zoket, kujto që bjerën sy është gjithashtu krejtësisht e pashpikuse si një prej që anë, thot, disponon ka shumë mjetet përshtatshme të marrin e zi, e vëbekt, si furnizohet ka shumë, thot. Austriakët vërtetojnë që në përmjet grekve, ruset për furnizohet marrin e zi. Sigurisht edhe sërbet, po marrin e zi. Kështë para plasës luftës ndodhës në bastë falimentimit të shtetëror. Marrin e zi, të ashtë i thot, ka kajsi, ja, kemi blerë. Në fakt ishte një nim që po i jepesh. E një ta gja, si sot. Marë gjithmonë rezervat të mdha, sëndë e sushimore dhe materiali rëtarak, me qëfar do loj forme. Si pas njëftive, një konfidentit, mbret Nikola, pas ka deklaruar se para disa ditve, fuqit e mdha, letë vazhdojnë, të lozin si të duan komedin, duke e vën në veprim akti i fundit një tragedie të cilët do të ekzekutojnë me qetësi, seriozisht dhe me dignitet. Pasrën e Shkodës, atëherë ne do të vazhdojmë të lasim me ne. Pra, Kralj Nikola, ju thotë atë, a do të vazhdojnë në sapin e tyre, ne do të amarim Shkodën, thotë, dhe pas të atë, a janë të detyruar që të flasin me ne. Këshiltarë dhe përgjesi Qargot, Budoljevic, tjere, tjere, të regonë edhe arsyet që nga kanë dalë, por këto janë sqarimet që konsulata e Shkodës, ju jep Vjenës edhe e sqaron që qëfar ndodhë në fakt. Kotor 4 prill 1913, Ministrisë Brëndshme në Vjenë. Qetina si gjithë Malizi janë të rënditur aq shumë dhe shtetë për shkak të humbjeve të pësuar pranë Taraboshit, tu kemi të bëjmë me një shifër shumë interesante. Dhe bërtitës, pse për herë të ka pësuar jo vetëm pasoja të mëdhaja dhe batalioni njegush, por dhe të vrartë shumët. Kënë gjirën e vetë numërën dhe shumë pjestar të farefisit të shtëpisë mbretërore. Kjo është një nga shifrat më interesante që del nga telegram shifrë që del nga dërgohet në Vjenë, shkon në Kotor, në përmjet Kotorit, kalon në Vjenë. Numërit vdekur dhe të plagosur që kalon më shumë supozimet e para dhe ka problemitet jetë midis 3.000 dhe 4.000 vrarve, dhe më thënë, sidomos në datat, po themi, shkurt, 6, 7, 8, 9 shkurt, por dhe nga fundi, këj batalion dhe divizionin përgjësi, Zeta, pësojnë humit mlaja, po këj batalion kishte pjestarë të familjes metrore, sigurisht pranë bërdiqës, thotë, edhe Taraboshit ka pasur luftime shumë të ashpra, kanë vdekur nga dy palet, po kanë vdekur edhe nga malazezet. Midis rovërë ndodhë dhe shefi i shtapit të përgjishëm të brigatës Martinovic. Pra kanë mërrit kapin edhe shefin i shtapit. Pavle Plamenvac, i cili ishte i martuar me mbesën e mbretërete Shmilena, fisi Vukotic, dhe la pas të të 8 fëmijë. Pra, japin sjarime të imta, me zilet zohet, sepse është shkrytur në mënyrë të qudiqme, me makinat të asaj kohë, me zi mërën vesh. Por gjithësësi është qartë si koncept, janë të vrarë edhe nga fisi i Kraj Nikolës, nga mretnia e vogël Marazese, kanë lanë eshtat e tyne në sulmin rrëthimin e Shkodrës.
Baronit Cicil, Qetin, 24, 1913, 24 mars. Në vim të egramit të djeshëm, numër kaqë mbretju, më dha sot përgjigjen që vijon, kërkesen për pushimin e bombardimit, e nuk ka mundësi ta plëcoj, edhe pse këtë nevojitet pëlqimi e leatit ti. Pra, I luten, që mos bombardo më, mos vrit më, nuk e plëcoj do të që kam aleatin, edhe aleati në këtë rrasë Serbia. Duke qenë se në kryet batalionin antifanteris një gusht në Virpazar pas ka inkurorin një surm të her pasheshem, ushtarët e gjymtuar dhe një ke e sipër në rastin e surmit që ju bëfër të fkinë rrët Arabosit dhe pas ka gjetu një vdekje tepër heroike. Dhe u prit në audiencë tot, generali Serb Bojevic, I cili komandon tani trupat që janë duke luftuar në rrët Shkodët, dhe fill pas kësaj duke qenë I shoqëruar prej Generalit Marazes Vukotic Janko, e I shkoj për në kampin e luftës. Filon sërbët e marrin pjesë. Dhe këta I din gjitha, se sigurisht kanë edhe agentet e tyre brënda. Dhe I sjarojnë gjitha në shifrat e tyre, Marazeset I sjarojnë gjithë shka. Flitet se në gjithë demonstratën navale në blokadën e afërt efektive të bregdetit Marazes, Bret Nikola nuk do që të qedojë thot. Dhe se në ditët që do të vinë, kanë për të bërë betejë vendimtare, për dhe Shkodës, e beteja që lanë eshtën. Si pas vendimit të fundit që u morën në Cetin, ka probabilitet që trupat e bashkuara serbo-marazeze, duke I bërë një ndryshim urdhit të luftimit, të shikojnë që të sulmojnë taninën gjitha mjetet dhe forçat që kanë në dispozicion, më përpara të Araboshin, për I ku mund të goditen më letë edhe fortifikimet e bërdiqës dhe të bardanjolit. Donin të kapin lartësine, kanë kapur lartësine të Araboshit, të qonin në krah topat atje dhe të bombardonin Shkodrën, sidomos në Bardhaj edhe Bërdit, sepse aty ishin vendosur trupat. Kryesisht në Bardhaj ishin trupat turke, por për para tyre kishte sigurisht edhe trupa vullnetare shqiptare. Bërdica ishte e mbushur pothuaj me trupa vullnetarësh, ishte edhe Sat Pasha me batalionet e tia, kompanitë e tia, ishte sigurisht I kishte edhe trupa turke. Në gjithë fortifikimet kishte, fortifikimet ishin shumë të mira dhe këtë e vërtetojnë edhe austriakët. Mënyra e luftimit ishte tepër moderne për kohën, të një vendit vogël, po themi, por heroizmi ishte më I madh. Bombardim mas bombardimit, bombardim mas bombardimit, gjakderdhja ishte shumë e madhe. Sigurisht që popullësia po vunte në mënyrë të jashtëzakonshme, po për të luftuar luftohesh heroikisht. Luftohesh heroikisht nga dy palët. Sigurisht edhe nga malazezët, serbët qëndronin më mrapa. Po kishin artilleri më të rëndë, por edhe qëndresa e shqiptarëve ishte fantastike, e jashtëzakonshme. Të vrarët ishin të shumë. Vetëm pas marrjes eventualisht të gjitha këtyre objekteve që janë në plan që të bëhet sulmi I përgjithshëm mbi fortesën dhe Shkodrën. Pra, ata kanë dashur që të marrin, sigurisht të marrin Bardhanjolin, që I thonë Bardhajt, dhe Bërdicën, të krijojnë rrethimin e plot mbi Shkodrën, dhe pastaj të bëhet sulmi I përgjithshëm mbi fortesën, aty e kishin hallën që të merresh kalaja e Shkodrës, me këtë rast edhe qyteti. Këto ishin disa nga dokumentat që tregojnë për ne rrethimin e Shkodrës, sa ngjashmëri ka edhe me luftën moderne sot, në thojse e them moderne, se shpeshherë është njësoj, si në mesjet, në Ukrainë. Por në kohën e sotme, sidomos në maj, po I afrohemi ditëve, që të jemi me gjasht, po afrohemi ditët të zbarkimit të forcave të internacionalit. Pikrisht në maj, mas gjithë të veprimeve që I lexova, bëhet edhe zbarkimi në pontilin e Shkodrës. Merret vendimi, sigurisht që marazezet dalin jashtë, kishin dalë jashtë, pasi e mbajtën Shkodrën në mënyrë sinjikative, në mënyrë të kotë, e dinin që nuk do të qëndronin, por lanë edhe mirat të vdekur, ashtu si kundër shkaktuan mirat të vdekur, një sulmi të kotë, absolutisht si sulmi sot në Ukrajinë, sulmuan një vend që s'ishte I tyri, që nuk do t'ishte kur I tyri, që është marrë vendimi që s'do ishte I tyri, u morë një vendim që nuk do t'jetë kur toka juaj, u morë vendimi tjetër që nuk do t'jetë ma as teritor I perandorisë osmane, dhe pikërisht ndodhi dhe
zbarkimi në pontilin e Shkodrës, në maj. Ngritja e flamurve të fuqive të mëdha në kalan e Shkodrës, parakalimi I tyre në qytet, ndarja e Shkodrës në 5 rajone, austriakët në vete, po themi edhe britanikët në vete, italianët në vete, gjermanët në vete, bile kishte edhe pak rus, gjithë 3-4 vetë, të cilët pastaj administruan qytetin, vendosën bashkinë e parë tonën, krijimin e saj në mënyrë virtuale, po pastaj funksionimin në mënyrë të jashtëzakonshme, dhe sigurisht që unë e kam shoqëruar me foto të zbarkim, dhe mobilizim të forcave, të fuqive të mëdha, për pikërisht Shkodrën. Ishte viti 1913, dhe sot jemi në 2022-shin. Ngjarjet janë përsëritur, ngjashmëritë janë të jashtëzakonshme, po dokumentacioni pikërisht për këtë vlen. Që këto ngjashmëri, këto mrekulli dokumentare, ky komunikim I konsulatës austro-hungareze në arkivin e Vienës, që ka shumë gjëra tjera më të rëndësishme se sa kaq, po që dal nga dalë edhe duhet të nxjerrim, përbëjnë edhe ato që pjesë historike që e cila po të mësohet mirë dhe po të dihet mirë nuk ka nevojë të përsëritet. Horrori nuk duhet përsëritur. Rrëthimi, bombardimi me civilët, krijimi I pastaj korridoreve për të liruar, mendimësia, arroganca, intrigat e jashtëzakonshme ndërkombëtare, dëshirat e njerëzve psikopat, politik, po njëkohësisht edhe sundimtar, për të nështruar popuj, për të nështruar qytete, për të nështruar kombe, nuk kanë mbaruar kur. Por historia për këtë vlen, dokumentacioni për këtë vlen, për të kuptuar se sa të ngjashme janë me njëra tjetërën. Dhe kjo ngjashmëri duhet na lejnë të kuptojnë që gjithmonë do ketë idiot të tillë, po njëkohësisht edhe kriminal të tillë, që nuk bëjnë asgjë tjetër për vrasin, vrasin njerëz. Në fund kret, viktimat ishin të shumta dhe Shkodra këtë histori e ka të përvetshme në gjithë trojet shqiptare. Asnjë qytet tjetër nuk është rrethuar me kaq shumë njerëz, kaq shumë herë sa qyteti I Shkodrës. Ka regjistruar gjithmonë në shekuj dhe gjithmonë ka fituar.